Kanal 10 nga një djetori, për gjatë një muaj do të sjelë emisionin më të ri në kërkim të babadimrit. Kë emision argëtuës do të kete shumë surpriza për shikuesit dheri sa do të kete dhe të ftuar të shumët ka ftyrat të publike. Në kërkim të babadimrit, do të jetë emisioni me i ri në kanal 10. Për gjatë një muaj nga një djetori do të argëtoj të gjitha ta që në ekranet e tyre, zgjedhin të shoqërohen me televizionin me alternativ në vend. Kjo emision do të udhigjët nga moderatorët Elhame Salihu Makolli dhe Shëndrit Lumi. Se qka përmban kjo emision, disa detaje i ka ndar moderatorja Elhame Salihu Makolli. Qësh nga nesër, dhe rime të rëthën e djetore, do t'jemi bashkë me mua dhe Shëndritin, me një ekipe super të madhe të vërfshi regjinë, kamermanat, e gjithë stafin, që janë duke nëndi mu, për të kulmuar qësh në natën e cëndrore të vitit e rime të rëthën e djetore. Emisionë në kërkem të babadimi do t'ketë surpriza, me një këngëtar super të mirë, për ju të regoj për juve, Vullnet Haliti është super këngëtar që nga u ka bashkan gjitë të qyshë tash. Tutje Saliu Makolli ka të reguar sepse kjo emision është më i veçantë se emisionet të tjera në vend. Ne gjithmonë e kërimi ka në të vogël, gjithmonë kemi thonë për vitin tjetër që ka me ndonë ma shumë, që a kështë e pasën që ka matë mirë, për vitit që patëm, edhe po besoj që njerës ka me të regu ka shumë që ka dojna gjithmonë, gjithmonë e kërkim të mirë si mjekonë. Kështu që, që po besoj që kjo emision ka me tregu që është njërst presin gjithë mund vitin arshë me konë halon, ma e mirë se viti i kalum. E kjo ka me konë ka shumë koncepti që kemë e edhe me njërst, kemë e pas më në ndryshëm, të e pas parasysh që kemë e edhe natën qëndrore të viti tri. Në kërkem të baba dimrit, me 31 djetë orë, kemë me qenë bashkë. Kjo emision do të shfaqet gjdo ditë nga hëna dheri të premten, nga ora 17 dheri në orën 18 në kanë djetë.